Shëndetjet e dashur nxënës, tema që të trajtojmë sot në lëndën e biologjisë është zbulimi i trashëgimisë. Rezultatet e të nxënit. Nxënësi ose nxënësja përdor njohuritë për gjene dominante dhe recesive për shpjegime të trashëgimisë së tipareve të pasardhësit. 150 vjet më përpara, një prift i quajtur Gregor Mendeli shfrytëzoi mendimin kritik për të shpjeguar trashëgimin edhe pse gjenet ende nuk ishin zbuluar. Ai eksperimentoi me bimbi zelësh dhe në studim mori tiparin trup të gjatë dhe bimbi zelësh me trup të shkurtër. Çdo lule bizelësh prodhon në të njëjtën lule që liza seksuale mashkullore dhe femërore, pra ka aftësinë të vetë pjalmohet. Kjo bim, si pas e rastit, prodhon pasardhës bimor të gjatë ose të shkurtër, pra të ngjashëm me bimën prindërore. Për të penguar vetë pjalmimin, Mendeli preu eksperimentalisht thekët e luleve. Pastaj, me anën një peneli, ai transferoi pjalmin për plenim nga një lule zgjedhur në një lule tjetër. Të gjithë pasardhësit që lindën nga kryqëzimi i bimeve 7 larta me ato 7 shkurtra, u shfaqën me tipare 7 lartë. Këta pasardhës i takojnë breznisë së dytë. Kur bimet 7 larta të breznisë së dytë u plenuan midis tyre, pasardhësit në breznin e tretë u vure që kishin tiparin 7 lartë dhe tiparin 7 shkurtër. Për të shpjeguar këtë, Mendeli ka formuluar teorinë e tij që quhet teoria e Mendelit, sipas së cilës ka dy faktorë që kontrollojnë çdo tipar, nga të cilët njëri është me origjinë nga nëna dhe tjetri me origjinë nga babai. Sot këta faktor quhen gjene. Gjenet e një çifti mund të jenë të njëjta ose të ndryshme. Një nga gjenet përcakton tiparin që bima e bizeles të jetë 7 lartë, ndërsa tjetri përcakton tiparin 7 shkurtër. Kur një bimë bizele e përmban një nga këto dy gjene, është gjithmonë 7 shkurtër. Gjeni si ai që përcakton tiparin e bimës bizele 7 lartë dhe që pengon gjenin tjetër për të shprehur tiparin e bimës së bizeles 7 shkurtër, quhet gjen dominant ose zotërues. Si lindën bimët 7 shkurtra të breznisë së tretë? Mendeli zbuloi një kod për të shpjeguar se çfarë ndodhi në trashëgiminë e tipareve. Gjeni dominant për tiparin e bizeles 7 lart e shënoi me të të madhe, ndërsa gjenin që përcakton tiparin e bimës së bizeles 7 shkurtër e shënoi me të të vogël. Gjeni të i vogël që gjen recesiv ose i fshehur, sepse nuk shfaqet në pranit të gjenit dominant. Bimët 7 larta të breznisë së parë kanë dy gjene të të mëdha, si kurse shihni në figurë. Ndërsa që lizat seksuale të tyre, pjalmi dhe vezat, kanë vetëm një të tillë. Breznia e dytë e bimëve trashëgoi një gjen nga secili prind, e në këtë mënyrë ato përmbajnë një gjen të të madhe, pra dominant, dhe një gjen të të vogël që është recesiv. Gjeni të i madh është dominant e përrjedhoi, bimët janë të gjitha 7 larta. Çdo bim e breznisë së dytë prodhon dy lloje qelizash seksuale. Mesatarisht, gjysma e qelizave seksuale mbar gjenin të të madhe, ndërsa gjysma tjetër gjenin të të vogël. Në këtë mënyrë, shumica pasardhësve do të jetë përsëri dominante. Bimët që përmbajnë gjenin të e madhe, të e madhe, dhe të e madhe, të e vogël, janë 7 larta. Sepse, ato kanë gjenin përgjegjës për 7 lartësinë, ndërsa bimët që përmbajnë gjene të e vogël, do të jenë 7 shkurtra, sepse dy gjenet të e vogël recesive, janë përgjegjës për tiparin 7 shkurtër. Në një kryqëzim të tillë, pra kur dy bimë prindërore kanë nga një prej secilit gjen, atëherë shanset për të lindë pasardhës 7 shkurtër janë 1 në 4.
Mendeli mori në studim 6 tipare të tjera të bimës e bizeles. Këto tipare trashëgohen në të njëjtën mënyrë sikurse tipari i gjatësisë. Eksperimentet me kryqëzime kanë treguar se organizmat e tjerë, ashtu si bime e bizeles, trashëgojnë forma të ndryshme gjenesh. Si detyra për diskutim në grup, kemi pyetjet nga 1-4 në faqen 77. Ndërsa, detyrë shtëpie do të punoni fletën e punës në faqen 41. Ju uroj punë të mbarë dhe faleminderit për vëmendjen tuaj.